Spa kërkoi dënimin me burim të përjetshëm për Edian Rajën, për të cilin tha se ka patur rolin e ekzekutorit në atentatin te mbikalimi i Shkozetit më 1 nëntor 2019, ku mbetën të plagosur prokurori Durrësit Arjan Doj dhe miku i tij Aleksander Laho, i njohur si Rumi, ndërsa i vrarë mbeti shoferi Antimaloku. Për të pandehurin tjetër, Ariola Lila e prokuroria e posaçme kërkoi dënimin me 35 vite burgim. Ai u konsiderua si pjesë e grupit kriminal, por që kishte rolin e ndihmësit. Gjatë pretencës, prokuroria e posaçme renditi provat kundër Rajës, ku më kryesoria prej tyre është kampioni ADN-s gjetur në një palë syze të personalizuara, të cilat u sekuestrua në automjetin e përdorur nga autorët, që e praktisën pas atentatit mafioz në Shkafan të Durrësit. Prokurorët theksuan se kampion të ADN-s u zbuluan edhe në një kapuç, tuta, doreza si dhe sende të tjera personale, që po ashtu u gjetën në automjet, bashkë me armët e krimit, dy kalashnikov dhe një pistolet. Dy prokurorët Adnan Gjoli e Olsdado paraqiten po ashtu si prove dhe akte ekspertimit e dy celularve të Rajës, që u zbërthyen pas krimit. Në to janë zbuluar sipas prokurorëve fjalë të rëndësishme si Kacarumi, Rumi, Pronat, Arjan, Bidon, Benz e tjerë, që lidhen direkt me ngjarjen në fjalë. Për shembull, me fjalën Kacarum sipas prokurorëve nënkuptohet Aleksander Laho. Komunikimet në aplikacionin Sky që u vënë në dispozicion SPAK nga autoritetet franceze ishin prova e radhës kundër Rajës. Sipas prokurorëve, aty janë zbuluar shumë biseda që lidhen me planin për atentatin, por dy më kryesoret janë biseda ku dyshuarit flasin për 300.000 euro për të shkatruar provat e ADN-s, apo rasti kur ata diskutojnë të gjenë me shpejtësi një avokat me qëllim që të sigurohen se Redian Raja nuk do të fliste. Duke u ndalur në këtë pikë, prokurori Adnan Gjoli tha gjatë seancës se disa prej akteve janë sekret, për shkak se janë pjesë e një procedimi tjetër me disa të dyshuar, me syre edhe Plarin Dervishaj, që konsiderohet si kreu i grupit. Prokurorët theksuan po ashtu se Redian Raja u mundua të gjejë një alibi për ngjarjen, pasi gënjeu hetuesit kur tha se ndodhej në Durrës për të targuar automjetin e tij, në një kohë që dokumentat e makinës i bëri Ariol Halilaj, ndërsa nga ana tjetër bashkëshortes së tij tha se do të largohej jashtë vendit. Pas shpalljes së pretencës, gjykata i dha kohë 2 javë avokatëve të paraqesin argumentat e mbrojtjes.